Jucătoare të futbolit. Jo. Po pse? Po pse, për arsye se na e kem vendin tonë Kosovën edhe do me pas në një komptare të unë ma mirë, me kanë me lujtë ma mirë edhe të në atështë. Po, falënderit shumë, Samir. E bashkë kisha do është një ditë që ka me ndojnë telefonus, a është ma fort komptarja Shqipërisë apo e jona? Shto, apo në këso dalimesh? I kemi telefonatë në tjetë, do e pysë Magnesa, sigurisht, po. Me që si jemi këto. Alo? Alo, Bekimi pi France. O, Bekim, tregam, a do të Kosova dhe Shqipëria ta formoni kombëtare të futbolit? Shqipëria dhe Kosova, po. Okej, okay, pse? Po, Serbin, jo, po. Pse? Jo. A do të Kosova dhe Shqipëria ta formoni një kombëtare të futbolit? Po, Shqiptar, po. Po, pse? Okay. Pse jemi Shqiptar. Ja, falimderit, okay. Falimderit shumë. Më do këtë përziti pak më atë gjithë që e kam me organizimin që e kam bo. Po këtemi prapë në studio këto, Bleona kam nga tregu se nëse kësh pas mundësi Bleona me vendosë, se si ne kësh marrë në formacion, am tregën kënë? Bleona për formacione, për që se zanë. Do me thonë në tash jam në rolin e Mourinhos. Okej, deri sa ti kemi telefonat e tjera, lëm ta formulojnë. Okej, Bleona po bëhet gati, për marrë telefonatën, alo. Edhe po e vizatoj. Përshëndetje. Po, përshëndetje, kush të telefonon? Abedin nga Drenosi. Abedin, tregam, a do të Kosova dhe Shqipëria ta formojnë një kombëtare të futbolit? Po, një kombëtare, s'ka dy. Faleminderit shumë. S'ka dy. Derisa Bleona të bëhet gati, ju lutem telefononëm sa më shpejt. Deri tash tre përgjigje i kemi jo, dy përgjigje i kemi po. Po, jo. Alo. Dritoni? Driton. A do të Kosova dhe Shqipëria ta formojnë një kombëtare të futbollit? Momenti edhe koha kur jeni të bogët pyetjen, po më duket pak si përçarse edhe këtë bisedën që bëni mi përçarje shqiptarët. Po nuk është përçarje për zotrin tim, tem diskutime, a tregom shpejt, a do të Kosova dhe Shqipëria ta formojnë një kombëtare të futbollit? Po jo. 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 Faleminderit shumë. Mendoj se kjo nuk e kemi atë impakt me përçarje. Jo, asnjëherë. Patjetër. I kemi telefonatën tjetër. Alo. Alo, përshëndetje. A duhet Kosova dhe Shqipëria ta formojnë një kombëtare të futbollit? Unë besoj që jo. Okay. Jo. Cila kombëtare të pëlqen më shumë? Pëlqen normal e vendit tim Kosovës, kemi lojtarë të njoftueshëm, sikur që të bëmi bashkë atëherë kemi shumë lojtarë dhe gjysa lojtarëve të mesin don ja bankën e zer. Për çfarë si më kon bash? Kështu që mjafton. Faleminderit shumë. Ç'po qendrojmë me telefonata? Me telefonata. Pas i kemi përgjigje.